e kanë shkarkuar nga 11 dhjetori deri në 25 mars një 3-4 herë nga nën kryetare, gjitha funksionin që kishte. Pastaj u dha vendimi, sa normalisht u dha vendimi, nuk është më asnjë gjë sepse u njoh. Nga 25 marsi deri nga 30 prilli bër një 3-4 mbledhje grupi parlamentar me gjithë prezencën e grupit parlamentar. U njoh, u legjitimua. Pastaj pati debat me zotin Sali Berisha, tha kur doli zoti Sali Berisha kovërës mbështyp, nuk e njohim më, tha nuk e njohim, nuk u njoh më. Që nga ai moment nuk u njoh më. Po jo, pra ndodhi me kuvendi 30 prillit siç pretendojnë me kuvendin. Do ikëm nga presidenti këtu. Po ti e kupton gjë fare. Shikoj zgjidhja, shikoj zgjidhja. Sa e thjeshtësh. Mblidhet grupi parlamentar. Do dini Engeli Dali Bej siç u njoh deri përpara pa kohësh. Sekretari i grupit parlamentar të zgjidhen të gjithë, të mblidhen gjithë deputetët e grupit parlamentar Partisë Demokratike, të votojnë. Në rast se propozimi zot Dali Bej nuk merr shumicën, të marrin të jetin propozim, ai propozim që ne më shumë do të flasim për të diskutim. Në rast se propozimi i nëse kjo ju ka çuar në ngërç grupit, po grupi rrithim e limit me shumicën, patjetër që grupi parlamentar ka detyrimin të zbatojë propozimin që merr më shumë vota, propozimin që kalon më shumicë. Ai është propozimi që duhet ndjeki grupi parlamentar. Kjo është politika. Kjo është politika. Në grupin parlamentar bëhet debati, mblidhen gjithë deputetët, propozimi që votohet më shumë është absolutisht detyrë e grupit parlamentar që të zbatoj direktivat e atë udhëzimi, që të ndjekë atë udhëzim. Por, sot po themi, deri para pak kohë është kishim një debat nga ana e grupit të rithemelimit që ne nuk e njohim procesin, ne nuk marrim pjesë në proces, është një farsë, është një procesi për paracaktuar. Po, pra, në fakt, kjo ka qenë qëndrimi i Sali Berishës në fakt. Kjo ka qenë qëndrimi i Sali Berishës në fakt. Doni ta dini se çfarë kemi thënë ne? Ja ku jam, më pyet. Unë besoj që Shqip kuptoi. Tani, jo, po Shqip deri para deri tani Shqip fola dhe të thashë me Edi Ramën, ky proces është një proces farsë. Dhe unë kulem në diskutim me Edi Ramën. Engeledi e ka nisë me vrap, për çku për taku Ramën. A i që ose ka në e halë që do të zidhi me Ramën, shkoj të zidhi, po jo ne më grupit parlamentar për dësë. Kaq? Edhe njerë. Takim me Ramën s'kemi ne. O ja pra, ju ngritët grupin negociator që të flasim me Aleatët, ja ku e kemi zotin Duka. Zotin Duka, ka vim gjë.